Skalla, si në shpesh s'ka, hit. Skalla, si në shpesh s'ka. Po, dhe shpesh, si në shpesh s'ka. Lidhje me projekt, një tjene rinjë. Lidhje maru, s'du të të dojt, la. Plus edhe sonde, a di me shavatra e sonde. A di në konta kina mësafir? Kan. Hajde, mu ishë mi dit. Kan. Zo, min. Shkokle, ne? Shkokle, ndryshe. Shkokle, me keni sonde. Shkokle, me keni sonde. Shkokle, me keni sonde. Shkokle, me keni sonde. Kushe që kështë atët? Qe? A ka pa zoma që gjitha shpin nga shkallaj dhe? Tu marrë, tu marrë! E a femë në përvike? A ure tom Kasper, a pak të do këta? A të se ta bojmë grupë sotë? Hajde! Qërdi sytë? Qërdi sytë tani herë? Qërdi qërë u bruë? Kisë të në pensoka në këtë mija, në zoma? E, e dhënë të cilën e avu, ha? A shkani të këmë i pëjtë të në rria? Jo, a thamë qërë shpejtë, për vejmë vjetë për vjetë, në për sërëve. E, ajde më një më gëzuar, ma së qëtë. I shola një të ri, të një të dhëtë. Ajde më gëzuar. I shola. Ta buat kja veti. Kandështu? Qe? Kandështu, asë dina? Kandështu, asë dhe më bo, kandështu të atë? E kandështu, për vizit. Kandështu, 2012 buat liberizimi vizave, fob kja veti, ka dhja e la pa Kalo ba të vana, të fatu bani ka bu. Fati. Ne jetë vetë lek. Shit shit. 88 km sa e bota, si kish 2 km. E bota. I sa të sa km kish hoga. Yes. Ai ka të marrë. Ai ka të marrë. Ai ka të marrë. Ai ka të marrë. Ai ka të Falë ma, këtë pyetje të ajman, gjëja? A do i mungnoj son do. Ha, ka. Unë di se kjo kam ja çelu fill. Hajt. E zëm çka marr punë ajo të shoq 40 sa vjeçë, hala kurrva pa pas femën. A di ti çka tashni ja? Do i mamu të pas femën. Jo. Femën de gjëra sa ku pas femën, po asi po asi bravo se të ku pas femën. Jo, ja ku të ka femën. Hajt çka tashni. Do të tash, do të të çajnos ku femën. Dashnia është qaj dashnia është qaj, e vesh, a di shka dashnia ole, a ti kalzaj? Aj? Dashnia është dy zemra këtë lidhen e dy parë bërë kësë gjithë. Une e di se ti e shumë inteligent dhe ja që lënë shumë sana. Që e gjenë mo. Dëmë da bu një pjytje. Fajnë. Më ishme dit për shka granita. Granita? I verë bërë të zesa. Granita i verë bërë të zesa, mua në zi që ka u përgjit e të të Ma burda da ta sto. Zom, Allah ile ma ta bodo një pyqe. Fajn. I ko e dhe ko prej orde një soni? Kus? Një soni. Një e bata në Turqia, një soni. Një e shqip. Një e ka për orde... Ka qe?
Pi banane. Çe pi banane. Çe pi banane. Tu po nu, tu po nu, tu po nu, tu po nu, tu po nu. O bodere. Zabu, e do me thon një pyetje. E me ta hek hune, ç'a bohesh? Ç'a bona? Po. Se si Mitrovicke, ta kamo bona, bona ç'a. Sa? Ç'sha? Ç'sha? Se s'kam komi në syza. E që jam rëftyrë, që jam rëftyrë një 50 euro në anë, ti mi diri, da, që jam rëftyrë, 50.000. 50.000 rëftyrë, me blërgajë. Blërgajë, shë rëftyrë, që rëftyrë, që rëftyrë, që rëftyrë. Unë e vëndëm ja bojë pyllë, kështu të fajmën për që. Faj për vrishë. A për në kalëzën zoma? Po me? A për në kalëzën me cilën këntore kështë pasi me flajtë sëmë. Nima! Për vitë 3 vlak, për natë vitë 3. Hajde që... Gjëma s'ka gjëja, bukara. Për shirë vitë 3 vlak, i pasi me në të shirë. E ka zona? Me cilën këntore kështë pasi që me flajtë sëmë? Kote? Nuk mishi me dana në mahet nuk ka zona. Ja, a e gjithë bonë mi, që a bonë është pyke? A, që i pjo, si si zhugar. A, ka shpar zotën, hajde. Jo, ma s'ka dojë, për ti shka? Për tuta që me të vesh Ajo sa se gjeni. Çka po bëj tash? Hajde nxjerr. Jo, vëlla, sa të gjeni. Bravo, Albi. Ja, nxjerr. Ja, nxjerr. Ma mos i? Ha? Nxjerr po ta. Ka le kret? Ha, ka le kret. Hajde. Ha, ka le kret.